Hyna në fshatin Kçar i Poshtër, ku sipërmarrje situata ishte e vështirësuar, por angazhimi i gjitha strukturave, edhe të bashkisë, edhe të bordit të kullimit të Lezhës, u bë mujtën që kjo zonë bllokohet, dhe këtu afër janë disa shtëpia, njëkohësisht edhe vorrek, ku do bëhet me tamam një dam serioz. Dhe falë kësaj nërhyrje, ne bëmë të mujtën që t'i shpëtojmë këto banesa. Normal banorët u nërzisun shumë shpejt, pa mërësi se ne evitume rrezikun, por pastirjeve që u bëmë u largun nga banesat, duke shkute njës e tyre të afërt, që ne kena dhe si tradit edhe si dashuri kur dikush ka nevoj, jo njëzit tonë pra ne një një tjetin, po dhe po t'jen nga një vend tjetër, ju gjinëna, por tashmë djetë që ne kena izolu dhe këte zone kena shpetu, normalisht që këtu duhet një investim pa diskutu shumë vitin si vjen, sepse shinat janë gjithmonë pranishëm, vite, jo kajtë furishme, vela sa ishte këte vitë, në patë me dhe një rast tjetër në bëgë ku nga proj i thatë po me njetën babe birë, ka një rast që nuk kishtë të nëllë asiherë më përparën, edhe atje, apo në gjitha rrugët, janë marë masa edhe nga policia, po nga struktura tjera të pushtetit vendore që banorë të informohen për çdo lloj rastit, pra mos të marrin guzim që të futen në për zonat pa kontrolume. Kuptohet që kena pas raste dhe tjera, ku kena fut mjete, në Vukpalaj, fshatin Kamic, ku me ta mama është një fshat, mund të tëmë shumë i rrezikum, por në përmes në rrëve që kena ba, ne dhe tash që kena ba të mujtën që në mos kena dame asë në banesa, asë në gjane gjallë. Probleme serioze ka energjia elektrike, dhjetë që zonat e thella, kur janë këto lojë, vërshësish janë të pranishme. Gjate ashtë banër hërja e nërmares. Shumisa e fshatrave mram janë kanë konfirmume me drita. Pra mund t'jenë 4-5 fshatra si mram nuk kanë pas drita, përpunojnë për t'i vunë funksionet dhe fshatra e tjera që t'kenë drit si që këshin ma për parë. Kuptohet që ne nuk kështë se kena pas nevoj për nërhyrje nga jashtë, par nga forësat e ushtërisë ku gjinë në Shkodër, vërën të kryeministit janë cindra forësat të ushtërisë dhe mjete ku po punojnë, që normalisht nëse ne këtë do kena nëjë problem, do jenë edhe këtu të panishim edhe për malësit madhe. Situata më në fund është nën kontrol edhe në bashkinë malësie madhe, ku këtë situata vërtet janë të paparashikueshme, por këtu edhe dallohet mirë menaxhimi apo keq menaxhimi i bashkisë. Ndërkohë që dua ta falenderoj të parin kryetarin e bashkisë dhe sepse i vuni të gjithë instancat në punë më njëherë, që me shmang fillimisht edhe në këtë zonë si shikojmë riskon që njeriu mas jetës edhe mas gjallë ma të rëndësishme të tretën ka pronën edhe ajo arrit të shpëtohej, edhe koordinimin që kanë bënë institucionet e tjera, duke nisë nga prefekti, duke vazhdu me policinë e shtetit, me zjarë fiksen, bordin e kollimit, OSHE-n, dhe gjithë institucionet më rallë, veçanërisht falenderoj vijën e partë, cilët vërtet janë të rënë edhe bënë punën e tyne, po puna e tyne është shumë e vështirë, dhe solidaritetin që kanë tregu dhe angazhimin që në minutat e parë kanë ba tanë diferencen për banorët edhe për këtë gjerasin vërtet me mirë njohje, me thanë që kanë arritë edhe me bindë në fund të ditës edhe familjet për shkak të besimit që ju kanë dhanë institucionet që mu largu nga banesat, dhe këtë solidaritet do të vazhdojmë pa tjetër të tregojmë edhe ditët në vijim, duke shpresu që edhe moti po merë një kthejs tjetër, por me besimin e plot që tanë institucionet janë në kam edhe janë duke u koordinu në këte bashki mas miri që tanë bashkë të kalojmë këtë situatë sa më shpejtë.